Rikthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë nderuar shikues, përpara se të përcjellim disa informacione specifike që vijnë nga Ministria e Shëndetësisë dhe jo vetëm, do të realizoj një lidhje të drejtë për drejtë me Lydra Arkaxhin, e cila ndodhet në Milano, për të na dhënë informacione se si është situata atje dhe gjithçka di rreth koronavirusit. Lydra, përshëndetje, faleminderit që pranove për të qenë me pjesën e informacioneve në News 24 të përcjella nga Milano, një nga zonat më të prekura në Itali nga koronavirusi. Mirëdita gjithëve dhe faleminderit juve për këtë lidhje. Si është situata sot në Milano, cilat janë informacionet që vijnë, nga sa shihet edhe përmes rrjeteve sociale, kudo, qoftë edhe nga qytetarët, thjesht bëhet thirrje për të qëndruar në shtëpi dhe për të vetë karantinuar? Po, situata në këto ditë në Milano, me të thënë të drejtën, është dramatike. Kemi bërë lidhjen bashkë para 10 ditëve, 2 javëve, dhe unë isha në zyrë bile kur folëm bashkë, kurse që nga ajo ditë, unë jam në shtëpi, ne kemi urdhrin e ndërmarjes që mos të lëvizim, që mos të dalim, jemi të gjithë duke punuar nga shtëpia, dhe jo vetëm që punojmë nga shtëpia, por kemi me dekretin e fundit të qeverisë që u publikua, u firmos në orën 3 të mëngjesit para 2 ditësh, situata është bërë akoma më e vështirë, akoma më dramatike, është tamam fjala që më vjen në këtë moment, sepse ne edhe kemi limituar jashtëzakonisht edhe daljet normale për të bërë shpenzimin, për të takuar prindrit, për çfarëdo lloj gjëje. Situata është, sot në mëngjes bile u komuniku që edhe vendet në terapinë intensive në Milano janë në mbushur. Nuk ka më vende në terapinë intensive. Dhe kjo është tragedi, sepse nëse një person bën një aksident banalisht që më gjëra që mund të ndodhi, nuk ka vend në terapinë intensive në Milano, që është sigurisht lokomotiva e Italisë. E kuptoj. Lydra, është një situatë si kurse e përmëndje e theksoni dramatike, por unë duat kuptoj më tepër rreth jetës në qytet. Pjesa më e madhe e qytetarve, apo për të thënë rreth 90% që ndrojnë në shtëpi, por ka shumë persona që do duhet të punojnë. Cilët janë në punë aktualisht? E kam fjallën këtu ndoshta për marketet ku tregtohet buka, apo mjetet e domosdoshme për të jetuar? Atëhere, sigurisht transportet funksionojnë, trenat kanë ullur numrin e ushtimeve, sepse trenat janë boshë, duke të që për personat që marrin trenat për të arritur në Milano për punën, por metropolitana funksionon, gjithmonë boshë, shumë pak njërës, si shtate dhe ju, dyqanet janë të hapura, baret janë të hapura, supermarketet janë të hapura me limite, do me thënë me orare, baret nga ora 8 e mjetë dhe në ora 6 darkës, nuk mund të pish për shumë në kafen tek banaku, por je i detyruar të ulesh, sepse për ndryshe ka gjoba shumë të rënda për barin, dhe supermarketet janë të hapura, për shumë dje në Milano, me sa morën beshë që të fuqen në supermarket, të fuqen 20 vetë, vetëm grupe me 20 veta, që të garantohet largësia minimume ndërmjet personave. Kështu që po hecën për para, dhe me të një jetë me pak vështirësi, por edhe me shumë regula. Edhe aty, edhe kur je brënda në supermarket, është gjithmonë zëri që sot dhe të thot që të kesh kujdes dhe të mbash distancat nga personat e tjera. Pra ka një mënyrë edhe për të përcuar këtu, por sigurisht ka edhe rezerva ushqimore për cilët jeni përgatitur ditë më parë që në hyrje të koronavirusit në Itali. Po, tamam, ashtu njerëzit mundohen që të blenë sa më shumë gjëra në mënyrë të tjilë që mos të shkojnë dhe të limitojnë daljet nga shtëpia për të bërë shpenzime. Lydra, një pyetje të lutem, sepse ka edhe kureshtje, kuriozitet lidhur me këtë gjë, për të gjithë personat që kanë mbetur viktima nga koronavirusi në Itali, si është ndjekur procedura për përcjelljen e tyre në banesën e fundit?
Duke qenë se duhen shmangur grumbullimet, qoftë edhe në vendet e tila, si ka funksionuar, a ke informacion? Atëherë, për sa i përket viktimave nga koronavirus, megjithëse gjithmonë edhe informacionet sot tonë ndoshta nuk janë viktima thjesht të koronavirus, sepse thon janë persona që kanë pasur edhe probleme të tjera, kështu që koronavirus më thënë influencoi në pjesën finale. Por për sa i përket funeraleve, janë komplet të bllokuara, qofshin viktima nga koronavirus, qofshin edhe thjesht funerale dhe vdekje normale, në fal termin, por me dekretin e fundit, komplet kishat janë të mbyllura. Janë të mbyllura për funerale, janë të mbyllura për martesa, janë të mbyllura për çdo gjë dhe për meshat sigurisht. Kështu që në rast funerali sot bëhet direkt pasazhi në varreza dhe edhe në qoftë edhe në varreza nuk bëhet mesh, por thjesht bekimi i fundit, si më thon, sepse mesha do të bëhet mbasi të ketë kaluar kjo situatë urgjente dhe përfundon kështu, do të thotë nuk ka asnjë lloj ceremonie dhe personat më të afërta janë duhet të mbajnë edhe ato distancën në momentin e varrosjes, në momentin e varrimit. Kështu që edhe aty është diçka e jashtëzakonshme. Sigurisht, vindje mi vindje në këtë rast, por regullat janë shumë të repta edhe përsa i përket kishës, edhe kisha vetë ka dalë me komunikime zyrtare duke shpjeguar situatën. Por në këtë moment nuk ekziston funerali, dhe thënë klasik, si që bëhet normalisht. Po, edhe një pyetje. A ke djeni për persona, për shqiptarë të cilët kanë ndruar jetë nga koronavirusi në Itali? Më falë, nuk e kuptova? Në Itali, në personat që kanë ndruar jetë nga koronavirusi, që kanë betur viktim, a ka djeni për ndonjë shqiptarë me styre? Jo. E qarë. Nuk është bërë fjalë për këtë. Ne vetëm po ndjekim edhe ne këni nga Italia, dhe se shqiptarë në Itali po ndjekim të ashtë lajmet mbi Shqiprin, sepse shqiptimi është reciprok, dhe me thënë edhe për ne këndë, por edhe për atë dhe unë tonë. A bëhen të ditura, Lydra, emrat e personave të prekur nga koronavirusi, apo edhe kompësit e tyre, jepet kë informacion, apo mbahet strikt konfidencial? Jepen vetëm numra. Oke, e qarë. Numrat edhe zonat ku ka ndodhur, spitali ku mund të kenë ndodhur, por absolutisht informacione personale jo. Faleminderit Lydra për gjitha informacionet që përcollet drejt për drejt në News 24. Të përgëzoj sepse je një qytetare që jeton në Milano, në Itali, por informacionet na e ke servirur si një gazetare. Faleminderit. Me shumë kënaqësi dhe faleminderit juve. Punë të mbar. Faleminderit. Ishte Lydra Arkaxhi në lidhje të drejt për drejt.